premsinëve, më në kësa njarje, ka thënë djetarë, ma arifet u humbi ahuali e fusihin. Shkëllë e zënisirin që apo thotë, para 30 vjetëve, i këmë thonë i njerit, oj dështu, Allah i më dështoj. Qëka argumenton që kjo fjarë? Njohi, precize e vetës dhe halëve të vetës. Shkëllë e zënë këta e kam përcijet dhe vetë. A më nëshme para më duhe dhe 30 vjetë. Valla i njani mi thonë para 5 vjetëve, e mëmen. Të nuk e di, tash më ka migullu, më abeti. Si ku plot për njëzve, e kam thonë, se kam thonë, jo nuk e di, e kam thonë. Dhe zërë, duhet besimtari shumë me pas kujdes. Nëse me leku e shumë, Allahu nuk haram. E ke rëndu dikan, e ke shkel dikan, e ke përdoz dikan. Allahu gjithë ka mundës e i ka që duhet ka Allahu të barë, kjo tëra, ti nuk e di. Andë që kojë misinin dhe zërë, ka pas të garitit vetës. E di unë i ku vjen kjo, para 30 vjetë. Andë nëse dojnë me shuru vetë vetën dhe zërë, nuk mi afton me i thonë njërzve na të merim me vetë vetën, a qëllim e kemi tjetër. Kini bosh për gjerë në i dhe, po duhet besimtari më morë me vetë vetën, duhet t'i kthejmë me vetë vetës, a më ne i ligjërojmë tjetërin. Jo, duhet më konë transparencë në të nivellit për një me më morë me vetë vetën. Jo, si ku të njërësot, a e ngove t'i dërësi. I bërë njërësot, a e ngove që ka tha hoqa. Mo, kjo është i përjashtu nga zona e kritikës dhe më ju drejtu këti ligjërata. Ligjërata dhe zëtë, Kur'an i drejtojt kejtëve. Dhe zëmë, Kur'an në e gjenë që Allah u gjerë, thot, ja e juhën nëbiju të qilla. O, për nga marë kifrik Allah. Va të këshën nësë, mos ju tutë njerëzve. Kjo për nga mërë i sallallahu alaihi wasallam, para mendoj të tjerë.